Përshëndetje të gjithëve. Sot jam këtu para jush pasi Këshilli i Ministrave mori një vendim shumë të rëndësishëm me propozimin e Ministrit të Brendshëm. Këshilli i Ministrave miratoi drejtorin e ri të përgjithshëm të Policisë së Shtetit, zotin Ilir Proda, pas një konkurimi mbi më shumë se 10 drejtuesish të lartë policie dhe verifikimet e bëra nëpërmjet procesit të pastërsisë të figurës së kandidatëve. Kandidati i cili sot u emërua drejtori i përgjithshëm i policisë do të jetë në kryet të Policisë së Shtetit. Menjëherë pas emërimit të tij si drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit, do të vendosim konkurimin e ri i cili do të hapë një proces të ri për sa i përket të gjithë drejtuesve të policisë në qarqe. Ju faleminderit. A e përligj imazhin e drejtorit të ri të Policisë së Shtetit, fakti që s'pak më herët i ka sekuestruar telefonin për të bërë verifikime lidhur me dekonspirimin e një operacioni sa i përket bandave të Elbasanit? Faleminderit për pyetjen. Fakti që të gjitha organet ligjzbatuese u pyetën në një kohë rekord, po ashtu dhe përgjigja e tyre ishte shumë e shpejtë, kandidaturat janë verifikuar nga çdo organ ligjzbatues dhe pastërtia e tyre është në përputhje të plot me ligjin. Ky proces konsiderohet transparent, integrus dhe drejtori i ri i përgjithshëm i policisë së shtetit i ka kaluar këto etapa verifikimi.